Krimet e rënda kërkojnë zyrtarisht arrestimin e Sajmir Tahirit në akuzën e ndihmës në trafik ndërkombëtar të drogës dhe korrupsionit pasiv të zyrtarëve të lartë. Prokuroria kërkon gjithashtu kontroll të banesës dhe sendeve personale. Kërkesa e shkon kuvendit, i cili tani pritet ta diskutojë dhe votojë në seancë. Lulzim Basha kërkon mbledhjen e menjëhershme të byros dhe kuvendit, por thotë se fajtori kryesor është kryeministri dhe ai duhet të ikë në urgjencë. Edi Rama thotë se përgjigjja më e mirë e këtyre akuzave janë superaksionet e policisë së shtetit ndaj krimit dhe ndihmësve të tyre në Vlorë dhe Elbasan. Një superaksion i policisë së Vlorës sekuestron të tjera prova dhe sasi droge që lidhen me klanin Habilaj. Në orët e vona të së mërkurës, djetra forca bllokuan dhe sekuestruan 4 ton drogë në fshatin Babic në pronën e një personazhi të dyshuar si pjesëtari të njëjtës band. Një tjetër makina Audi, kësaj radhe në Elbasan, ka sjellë shkrirjen e gjithë piramidës drejtuese të policisë së qarkut, një muaj pas ngjarjes së rëndë të 17 shtatorit, kur u përballën turpshëm me krimin, 12 drejtuesit, mes tyre edhe ata të përfshirë në ngjarje, janë shkarkuar menjëherë. Drejtimin e policisë lokale e merr nën drejtori i përgjithshëm Altin Qato. Një 56 vjeçar i kërkuar nga drejtësia italiane për trafik armësh dhe droge u arrestua nga policia e shtetit. Tafil Vokri, i cilësuar një kriminal brutal nga prokurorët italian pasi mbyste emigrant në det, ishte arrestuar edhe në vitin 2005, por nuk u ekstradua në Itali, gjë që pritet ndodh tani me kërkesë të Interpolit. Njerëzit që Nikola Gruevski përdori për të përgjuar të gjithë në Maqedoni janë arrestuar në Selanik. Ata janë 2 ish ushtarak të lartë të ushtrisë së Shkupit, të cilët me pasaporta bullgare po përpiqeshin të iknin në një nga vendet e Bashkimit Evropian. Maqedonia bëri kërkesë për ekstradimin e tyre. Përgjimet e publikuara shkaktuan një tërmet politik dhe krizë në Maqedoni. Krimet e rënda kërkojnë zyrtarisht arrestimin e Sajmir Tahirit në akuzën e ndihmës në trafik ndërkombëtar të drogës dhe korrupsionit pasiv të zyrtarëve të lartë. Prokuroria kërkon gjithashtu kontroll të banesës dhe sendeve personale. Kërkesa i shkon kuvendit, i cili tani pritet ta diskutojë dhe votojë në seancë. Pak minuta më parë, kërkesa e prokurorisë u dorëzua në protokollin e kuvendit. Pas një hetimi 2 palësh mes Shqipërisë dhe Italisë, Prokuroria e Krimeve të Rënda i kërkon kuvendit autorizimin për heqjen e imunitetit të ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri, aktualisht deputet i Partisë Socialiste. Heqja e imunitetit do thotë lënia dorë të lirë organit akuzës për të kërkuar në gjykatën e krimeve të rënda masën e arrestimit ndaj ish ministrit në detyrë nga viti 2013 deri në marsin e 2017. Prokuroria thotë se kjo kërkesë vjen në vijim të hetimeve të nisura për veprat e trafikut të narkotikëve, të kryer në bashkëpunim në formën e posaçme të grupit të strukturuar kriminal dhe korrupsionit pasiv të zyrtarëve të lartë shtetëror. Ky vendim vjen pas një analize më shumë se 5 orë në Prokurorinë e Krimeve të Rënda, me prokurorë që po hetojnë dosjen e Habilajve në Shqipëri, i konsideruar një grup kriminal i narkotrafikut ndërkombëtar. Burimet e rezervuara i than Top Channel se në Tiranë kanë mbërritur ose mbrëmjen e të mërkurës, ose mëngjesin e të njëjtës 2 dokumente të rëndësishme, që siç duket kanë mbulosur kërkesën e prokurorisë ndaj Sajmir Tahirit. Në bazë të dhënave të përftuara në kuadër të këtij hetimi, Prokuroria për Krime të Rënda kërkon nga Komisioni Mandateve në Kuvendin e Shqipërisë dhënien e autorizimit për arrestimin, heqjen e lirisë dhe kontrollin personale të banesës për deputetin Sajmir Tahiri. Do të jetë ky këshill i cili do dëgjojë provat e prokurorisë që dyshojnë deputetin Tahiri për përfshirje në këtë grup, përderisa Prokuroria e Krimeve të Rënda pretendon se don të dhëna dyshuese ndaj Tahirit. Më tej pasi të dëgjohen të dyja palët, Prokuroria dhe Sajmir Tahiri, Këshilli i Mandateve përpilon një raport, i cili kalon parlamentit për votim. Lulzim Basha kërkon mbledhjen e menjëhershme të byros dhe kuvendit, por thotë se fajtori kryesor është kryeministri dhe ai duhet ikë me urgjencë. Ndjekim deklaratën e tij. I bëj thirrje kuvendit të mbledh menjëherë Komisionin e Mandateve dhe seancën plenare për të vepruar pa vonesë. Çdo orë, çdo minutë, vonesë do të shërbej për shkatrimin e provave. Arrestimi i Sajmir Tahirit është vetëm hapi i parë. Në fakt, që për këtij momenti, qeverisja e Edi Ramës ka mbaruar de facto. Çdo ditë e qëndrimit të tij si kryeministër është agoni për gjithë Shqipërinë. Vetë Edi Rama është sot i vdekur politikisht. Partia Socialiste
është sot në buzë greminës nëse nuk shkëputet nga Edi Rama dhe grupi kriminal që ai solli në krye të Partisë Socialiste. Thirrja ime është për mbledhjen e menjëhershme të Komisionit Mandatave dhe të seancës plenare për të votuar heqjen e imunitetit që do të jap rrugë arrestimit menjëhershëm të Sajmir Tahirit. Thirrja ime është për largimin e menjëhershëm të Edi Ramës nga posti i kryeministrit. Edi Rama thot se përgjigjja më e mirë e këtyre akuzave janë superaksionet e policisë së shtetit ndaj krimit dhe ndihmësve të tyre në Vlorë dhe Elbasan. Ta harrojnë se do të na ndalin. Kështu e nis reagimin e tij kryeministri Rama, i cili përshëndeti shkarkimin e gjithë zinxhirit të komandës policore në Elbasan. Kush është përzier me çorbën e krimit, po edhe kush s'ka kurajo të përballet sy e sy, dhëm për dhëm me të, s'ka vend në uniformën e dëshmorëve të policisë së shtetit, shkruan Rama. Mesazhin e tij kryeministri e ka për atë që e quan përpjekje e turpshme e frontit të çorbës së vjetër për të baltosur policinë e shtetit për operacionin e suksesshëm mbrëm në Vlorë, si pjesë e luftës ndaj rrjetit kriminal të heronjve të kazanit politik e mediatik të 40 tetorëve të fundit. Policia e shtetit thot Rama po bën të gjithë gjërat e duhura dhe çdo drejtues e punonjës policie duhet të vazhdojë të bëjë përdit këtë që po bën qysh prej nisjes së kësaj faze të re të luftës me krimin pas pastrimit të Shqipërisë nga kanabisi. Rama thot se nuk do të ndalet në këtë luftë me krimin. Ta harrojnë, thot ai, të gjithë ata që vazhdojnë t'i marrin shqiptarët për budallënj dhe që synojnë bllokimin e rrugës son për Shqipërinë që duam, me shtet, punë, mirëqenie. Me mandatin e 25 qershorit ne do t'i bëjmë jo vetëm rrjeteve kriminale, po edhe korrupsionit në tërësi, atë që asnjë nga këta që hidhen sot përpjet në kazanin e politikës së të medias s'ka guxuar as ta mendoj në çerek shekulli rrumpalle bashkëtesë harmonike të pushtetit me llumin, ku ky vend mbeti pa shtet, pa ligj, pa drejtësi. Këtu jemi dhe do të shohim ditë për ditë. Ky është Top Channel. 4 tona shash, 1 gomone dhe 1 arrestuar u kapën dje në Babic të Vlorës. Policia njofton se droga ishte pjesë e aktivitetit kriminal të grupit të vëllezërve Habilaj, një prej të cilëve i arrestuar në Itali. Zëvendës drejtori përgjithshëm i policisë tha se çështja është referuar që në muajin prill. Droga e zbuluar gjatë natës në bodrumin e një shtëpie në fshatin Babic të Vlorës i përkiste bandës së Habilajve. Drejtuesit e lartë të policisë së shtetit dhanë rezultatet e aksionit që nisi mbrëmjen e së mërkurës dhe që po vazhdon ende. Në shtëpinë e Armando Kocerit, mik me vëllezërit Habilaj, u gjetën 4 ton hashash. 31 vjeçari u arrestua, si dhe u shoqëruan edhe 2 persona të tjerë. U sekuestrua dhe 1 gomone në pronësi të Ferdinand Habilaj dhe me prokur përdorimi nga Mojsi Habilaj. Referimi është bërë nga Drejtoria Vendore e Policisë Vlorë në datën 30 prill 2017 në Prokurorinë e Krimeve të Rënda për grupin kriminal të njohur si Habilaj, pas informacionet kishte siguruar për aktivitetin në fushën e trafikimit të narkotikëve. Para ditën e së njëjtës, prokurori i përgjithshëm ishte në Prokurinë e Vlorës dhe konfirmoi edhe ai se bëhet fjalë për bandën e Habilajve. Ndodhemi sot në Prokurinë e Vlorës për shkak tashmë të situatës shqetësuese të krijuar në këtë qark, për ngjarjet që ka qenë të vazhdueshme, mos u tepër me ngjarja e mbrëmshme, ku prokuroria për disa muaj kishte në hetim rastin konkret, së bashku me partnerët ndërkombëtar, që finalizua me rezultate konkrete. Besoj se në ditë vijim do të kemi të dhëna më korrekte, më të sakta lidhur me zhvillimet që na presin. Prokuroria ka ngritur një task force për hetimin e grupit Habilaj. Aksioni për kapjen e anëtarëve të saj është ende në vazhdim. Policia e Elbasanit pothuajse është të shkrirë, ndërsa me urdhër të drejtorit të përgjithshëm të policisë, të gjithë drejtuesit janë larguar. Ne do të lidhemi tani me gazetarin Eni Ferhati, që ndodhet në Elbasan. Eni, përshëndetje. Përshëndetje, Juli. Çfarë ishte ky vendim drastik? Atëherë në drejtorinë e policisë e Elbasanit, lajmi për shkarkimet masive ka ardhur dhe themi se një rufe në qelë të hapur. Bëhet fjalë për 12 efektiv policie duke nisur me drejtorin Arben Dashi dhe zëvendës drejtorin Gjergjo Shafi, të cilët janë shkarkuar nga detyra ose liruar, si dhe për disa specialistë të krimeve. Me këto specialistë unë kam marrë kontakt të drejt për drejt para pak minutash dhe ato janë shprehur të befasuar pasi ky vendim sipas tyre vjen në një kohë kur ngjarja e 18 shtatorit, pra përplasja e policisë me Audin e famshëm, nuk i është nështruar një analizë dhe pothuajse shumica prej tyre nuk janë marrë fare në pyetje. Për këtë ngjarje dhe për këto shkarkime kemi patur edhe një deklaratë gjatë mëngjesit të sotëm nga drejtori i përgjithshëm i policisë Aki Çako, të cilën juftoj ta ndiqni.
Në konstatim të shkeljeve të rënda bazuar në rregulloren e policisë së shtetit. Kam urdhëruar masa disiplinore për 12 drejtues dhe punonjës të policisë e Elbasanit si më poshtë. Lirimin nga detyrat të drejtorit të policisë vendore Elbasan, drejtuesi para Arbendashi dhe vënë në dispozicion të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit për emërimin e tij në një detyrë tjetër. Shkarkimin nga detyrat të zëvendës drejtorit të policisë vendore Elbasan, kryekomisar Gjergj Oshafi. Shkarkimin nga detyrat të shefit të sektorit për krimet e rënda në drejtorinë vendore të policisë Elbasan, kryekomisar Ilir Sul. Shkarkimin nga detyrat të shefit të rendit në drejtorinë vendore të Elbasanit, kryekomisar Kujtim Muça. Shkarkimin nga detyrat të shefit komisariatit të policisë Elbasan, kryekomisar Zia Sulaj. Drejtoria vendore e policisë Elbasan do t'i nështrohet një ristrukturimi dhe nga themelet dhe do të godas fort deri në fund për asgjësimin e çdo grupi kriminal në zonën e Elbasanit. Për këtë arsye kam komanduar në krye të kësaj drejtorie një nga drejtuesit më të lartë të policisë së shtetit, cili do të mbështetet nga një sër specialistësh të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit të saktuar në mbështetje të tij për drejtimin dhe menaxhimin e strukturave vendore, qoftë në planin e ristrukturimit të plot, qoftë në planin e goditjes së elementëve kriminal. Drejtuesi i lartë Altin Qato. Eni, a dihet konkretisht cilat janë motivet ligjore përse janë shkarkuar këta drejtues të policisë Elbasanit përfshi dhe ata që janë përfshirë në këtë ngjarje? Atëherë nga njoftimi zyrtar që kemi nga drejtoria e përgjithshme bëhet fjalë për mosveprime të punonjësve të policisë të cilët kanë qenë natën e 18 shtatorit në operacionin ku ndodhi dhe përplasja me autin. Paktën këto janë motivet zyrtare. Por nga burimet tjera bëhet me dije se një tjetër arsye që këto specialistë policie dhe drejtori dhe zëvendës drejtori Gjergj Oshafi, i cili ka qenë në vendngjarje, nuk kanë vijuar e temi hetimin, pasi deri në këtë moment kemi vetëm një person të arrestuar për atë ngjarje, i cili është Enea Bekteshi, i cili vetë ka pranuar se ka qenë drejtuesi i audit. Por sipas burimeve policore bëhet fjalë se kanë qenë në atë ditë, në atë ngjarje kanë qenë edhe persona të tjerë të implikuar dhe policia e Elbasanit, le të themi, nuk e kanë ndjekur atë ngjarje dhe nuk ka patur rezultate konkrete për të zbuluar persona të tjerë që janë përfshirë në atë ngjarje kriminale. Eni, faleminderit për këtë lidhje direkte dhe gjithë informacionet që përcollen në këtë edicion informativ. Një 56 vjeçar i kërkuar nga drejtësia italiane për trafik armësh dhe droge u arestua nga policia e shtetit. Tafil Vokri, i cilësuar një kriminal brutal nga prokurorët italian pasi mbyste emigrant në det, ishte arestuar edhe në vitin 2005, por nuk u ekstradua në Itali, gjë që pritet të ndodh tani dhe specialistët e Interpolit kanë filluar procedurat. Policia e shtetit arrestoi Tafil Vokrin, të shpallur në kërkim ndërkombëtar nga prokuroria italiane që e cilësonte një kriminal brutal që mbyste refugjatët në det. 56 vjeçari nga Qerreti i Kavajës kërkoi nga drejtësia italiane që prej vitit 2005, kur një gjykatë në Catanzaro i dha masën arrest me burg në akuza për pjesëmarrje në organizatë kriminale, trafik lëndësh narkotike dhe armëve të zjarrit. Specialistët e Interpol Tirana po vijojnë punën për ekstradimin e tij drejt Italisë. Vokri ishte arrestuar edhe në 2005 në një super aksion të policisë në Shqipëri dhe Itali, ku morën pjesë 200 forca policore dhe u ndaluan edhe 7 persona të tjerë të cilësuar nga antimafia e vendit fqinj si mafios brutal apo trafikant me moral të ulët. Faktet objekte të timi përfshin një periudhë kohore nga viti 1999 deri në korrik të vitit 2005 dhe zhvillohen në territorin gjeografik Durrës, Kavaj, Vlorë, si dhe në disa qytete të rajoneve të Pulës dhe Kalabrisë në Itali. Rjeti trafikonte armë dhe drogë me gomone që niseshin nga Kavaja dhe Vlora dhe në Itali bashkëpunonte me organizatën mafioze Ndragheta. Sonte në edicionin e orës 19:30 ndër të tjera do të ndiqni. Florian Habilajt, 37 vjeç, vëllai i vogël i Mojsi Habilajt me pseudonimin Lolo, është kthyer në personin më të kërkuar nga policia shqiptare dhe ajo italiane. Mbi të ka një urdhër arresti ndërkombëtar. Marrja e dëshmisë së tij në lidhje me trafikun e anshashit mes dy vendeve, ndoshta mund të hidhte dritë se kush është personi me pushtet që mbështeste këtë grup kriminal në aktivitetin e tij. Sipas përgjimeve të bëra nga prokuroria italiane, rezulton që Lolo është njeriu që merrej me punët këtu në Shqipëri dhe ka takuar atë që trafikantët e quanin shefi i madh. Në garën për komunën e Prishtinës, përveç Shpend Ahmetit që kërkon një mandat tjetër, kandidojnë edhe Arbana Branshi, i LDK-s dhe Lirak Çelaj, i PDK-s. Këto zgjedhje lokale shihen si referendum. Ideja themelore është të marrë timonin e Prishtinës, të themi kushtimisht, dhe të kryej do punë që i duhen Prishtinës. Për 4 vite domethënë nuk e ka lëviz asnjë gur, nuk e ka lëviz në këtë drejtim. Dhe kjo është mendoj që karakterizon qeverisjen e Shpend Ahmetit.
Artur Metani dhe Stefan Trier-Veller quan në vend amanetin e fundit të albanologut Robert Elsi. Elsi është i huaji i parë që varroset në theth. Na u knaqëm, që një huaj vjen dhe ne nërën ne rëvënin tonë, nërë kishën e thethit, nërë në burat e thethit. Policia e Durrësit ndaloi 3 persona, 2 prej të cilëve të shpallur në kërkim ndërkombëtar. Nga Interpoli kërkoi Indrit Driza, 45 vjeç, banues në Shijak, pasi ndaj tij kishte një mandat arresti nga gjykata e Katanzaros për trafik droge që prej vitit 2005, ndërsa Eduard Bukmishi, 55 vjeç, banues në Suks, kërkoi për shfrytëzim prostitucioni dhe krim të organizuar. Personi i treti arrestuar, Ernest Shutina, 25 vjeç, banues në Shënavlash, ishte në kërkim kombëtar pasi ishte dënuar me 3 vjet e 4 muaj burg për prodhim dhe shitje droge. Njerëzit që Nikola Gruevski përdori për të përgjuar të gjithë në Maqedoni janë arrestuar në Selanik. Ata janë 2 ish ushtarak të lartë të ushtrisë së Shkupit, të cilët me pasaporta bullgare po përpiqeshin të iknin në një nga vendet e Bashkimit Evropian. Maqedonia bëri kërkesë për ekstradimin e tyre. Përgjimet e publikuara shkaktuan një tërmet politik dhe krizë në Maqedoni. 2 ish ushtarak të ish Republikës Jugoslave të Maqedonisë, të cilët duket se janë implikuar në skandalin e përgjimeve të qeverisë Gruevski gjatë viteve të kaluara, janë arrestuar në aeroportin Maqedonia të Selanikut gjatë përpjekjes së tyre për t'u larguar në një prej shteteve të Bashkimit Evropian. Sipas organeve policore greke, ish zyrtarët e shërbimit të fshehtë të sigurimit në Shkup ishin pjesë e një grupi prej 6 personash, të cilët janë arrestuar pasi pasaportat me nënshtetësi bullgare me të cilat u thonin ishin të falsifikuara. Ish ushtarakët e shërbimeve sekrete, pas arrestimit dhe lirimit të tyre në Shkup, ishin larguar në fillim drejt Bullgarisë dhe kishin mbërritur në mëngjesin e sejntes në Selanik për të fluturuar në një prej shteteve të Bashkimit Evropian. Pas janë arrestuar nga policia greke, është bërë njohur identiteti i tyre dhe është vërtetuar se ka pasur dhe një urdhër arresti nga Shkupi zyrtar si dhe një urdhër ndërkombëtar arresti nga Interpoli. Ata akuzohen për spionazh me anë të sistemeve elektronike që u përdorën për përgjime të liderëve të opozitës dhe jo vetëm, një skandal që u zbulua në vitin 2005 nga partia e opozitës në vend, sot partia në pushtet. Bëhet fjalë për një prej çështjeve që sollën krizën politike në Shkup, rrëzimin e qeverisë Gruevski dhe krijimin e qeverisë së koalicionit të kryeministrit Zaev me partitë shqiptare. Sipas informacioneve të fundit, organet e ish Republikës Jugoslave të Maqedonisë i kanë bërë kërkesë Greqisë për deportimin e tyre. Për Top Channel, Selanik, Aleksandr Marku. Kosova po bëhet gati për zgjedhjet e së dielës. Në 38 komuna do të zgjidhen drejtuesit nga 204 kandidatët në garë. Ndjekim Thimi Samargjiun nga Prishtina. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve gjithçka është gati për zgjedhjet e së dielës. Në garë për 38 komuna janë 204 kandidat, ndërsa për kuvendet komunale 6.887. Në Kosovë tashmë është konsoliduar vota e emigrantëve, të cilët kanë nisur votimin. Rreth 10.500 votues, qytetarë me të drejtë vote, të cilët pra kanë të drejtë të votojnë nga jashtë Kosovës. Kjo periudha e votimit nga jashtë Kosovës ka filluar ditë më parë dhe do të përmbyllet me datë 20 tetor, pra ditën e premte. Deri në përfundim të kësaj dite do të vinë flet votimet në fahun postar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Edhe në këto zgjedhje është vërejtur një interes i madh, ku deri më tani janë akredituar mbi 33.000 vëzhgues, përfshi ata të partive, selive diplomatike në Kosovë apo dhe organizatave ndërkombëtare. Talibanët kanë bërë një masakër të vërtet me sulmet vetvrasëse në Afganistan. 43 ushtar humbën jetën nga makinat bomba që shpërthyen pranë bazave ushtarake. Talibanët në Afganistan godasin për të dytën herë brenda javës